Po ndalem fillimisht tek ato pika. Njëherë u bë një paralajmërim nga presidenti i Serbisë, shumë media thanë se do ishte një akt, po e përmbledh luftën ndaj Kosovës, më pas parashtroi 7 pika. Çfarë synon zoti Vučić me ato pika të prezantuara? Në fakt, gjatë gjithë periudhës së fundit, Vučić ka dhënë paralajmërime të tilla. Gjithashtu ka vendosur kushte edhe kërkesat të ndryshme që janë plotësisht në përputhje me politikat e Serbisë në raport me Kosovën dhe fqinjët e tjerë, pra qasjen hegemoniste që është duke vazhduar të ndjek politika sërbe jo vetëm në raport me Republikën e Kosovës, por edhe me fqinjët e tjerë. Normalisht që Vučić po e shfrytëzon këtë edhe për të bërë presion në bashkësinë ndërkombëtare, pra në faktorin ndërkombëtar, me qëllim për të shtyer interesat e Republikës së Serbisë, si në raport me Republikën e Kosovës, gjithashtu edhe në raport me përfitimet si vend nga Bashkimi Evropian, po dhe nga siguria e përgjithshme që ofron NATO. Me këtë, gjithashtu Vučić vazhdon që të paraqes Republikën e Serbisë si një viktim që dihet mirëfilli, që gjatë gjithë periudhës së ekzistencës së saj, sidomos vitet e fundit, politika serbe ka qenë politika agresive në raport me fqinjt, dhe asnjëherë fqinjt e Serbisë nuk e kanë cenuar dhe rrezikuar as territorin e Serbisë dhe as qytetarët e Republikës së Serbisë, mirë po përmes viktimizimit, përmes këtyre kushteve, pra tenton që njëkohësisht të mbajë nën presion Republikën e Kosovës, por edhe të ndikoj të faktorin ndërkombëtar që të zbus presionin për çështjen e grupit të Radojçës, por edhe për veprimet dhe bashkëpunimin e fundit që Vučić është duke rritur në raport me furnizimet me sistemet armatimit nga Rusia, Kina, Irani dhe Korea e Veriut.